ti e ke dhomën me oborr, me veranë, me gjitha si një vil, po thjesht nuk ke sojournë, ndenjen. Po. Vetëm kjo. Vetëm kjo. Dhe ka çmim më të favorshëm. Sigurisht ka çmim më të favorshëm dhe nga ana tjetër, të gjithë vizitorët në Green Coast, pjesë e këtyre njësive, mund të përfitojnë nga gjitha shërbimet e Green Coast. Faktikisht, edhe pse Green Coast konsiderohet për një nivel premium, nga ana tjetër, i ofron mundësinë në cili do që të bëhet pjesë e eksperiencës Green Coast. Po nga ana tjetër, se kjo që nga shumë interesante, ju në fakt që doni ta shtrini sezonin sa më gjatë. Po. Do tentoni të organizoni aktivitete dhe gjatë verës, çfarë aktivitetesh organizoni? Aktivitete nuk kufizohen vetëm gjatë verës. Momentalisht ne kemi rritur numrin e aktiviteteve me 30% nga viti i kaluar, në total numëron rreth 110 aktivitete, të cilat ofrojnë gjithçka për këdo, nga aktivitetet për fëmijët, aktivitetet për të rriturit, DJ ndërkombëtar, këngëtar të njohur, që vijnë këtu. Po, cirk me animator, sepse vetëm Green Coast ka mundësi dhe ka investuar në aktivitetet të cilat për ne janë mjaft të rëndësishme. Okay. Synimi jonë është që edhe në 31 dhjetor të ketë aktivitete për kryshlindjes, që edhe një vizitor që vjen këtu... Edhe për vitin e ri, do më thimë. Po, dhe një vizitor që vjen këtu më një anar, Green Coast do të mirë presë. Po për fëmijët, ka aktivitet? Pa tjetër, fëmijët kanë kënde lojrash të dedikuara dhe çfarë vlen të përmendet është hapja një qendre të mirëfillt sportive outdoor e cila pozicionohet tek La Vista. Kjo qendër sportive do të hapet këtë vit dhe ofron sporte të ndryshme nga paddling. Do të hapur që këtë sezon? Që këtë sezon. Ofron sporte të ndryshme nga paddling, spinning dhe kompleton edhe totalisht portofolin e... Po, edhe palestër? Edhe palestër. Kompleton totalisht portofolin folin e shërbimeve të ofruar në Green Coast. Pa llogaritur qendrën ekzistuese sportive që ofron mundësinë edhe për dikë që mund të hidhet nga llogaraja me parasut të lëndin në Green Coast dhe po, aktivitete sportive që janë fantastike. Po. Edhe pak shumë e bukur. Edhe tani prag mbas perëndimit ngjyrat që merr janë fantastike. Po. Çfarë planesh keni për Green Coast? Planet e Green Coast nuk kufizohen vetëm në zgjerimin e vetë projektit Green Coast, por edhe në pasurimin e mëtejshëm të gamës së shërbimeve, rritjen e numrit të njësive nga 50 në 100 dhe çfarë është më e rëndësishme në aspektin hotelier, prezenca e markave të njohura të hotelerisë. Vitin që vjen, sezonin që vjen në prill, në Green Coast do të hapet M Gallery Bajako.